Të nderuar teleshikues, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë të përjavshëm Besimi Krishter Ortodoks. Tema që do të flasim sot është njeriu dhe kafsha ose marrëdhënia e njeriu me kafshën, deri ku mund të shkojë dhe si të sillet njeriu me kafshën. Por në shekullin 19 doli një teori utopike, teoria e evolucionit, duke thënë se njeriu nuk është thjesht një krijesë e drejtë për drejtë e Perëndis, por është një zhvillim i evolucionit nga një qelizor, nga majmuni, pastaj edhe tek njeriu. Kështu që filloi të tronditet besimi në dëshminë e shkrimit të shenjtë se njeriu është krijuar drejt për drejt nga Perëndia si ikona e Perëndis. Dhe njeriu filloi të shikojë si një kafshë në zhvillim. Kjo ndryshoi edhe shumë edhe marrëdhëniet e njeriu me kafshën, dhe sot kemi një kontradikt dhe një, mund të themi, një amulli idesh paqartësisht çfarë është njeriu dhe çfarë është kafsha, dhe si mund të shikojë njeriu marrëdhënie me kafshën dhe deri ku shkon kjo marrëdhënie dhe si duhet të lidhet njeriu me kafshën. Por ne do i referohemi shkrimit të shenjtë dhe duhet të dallojmë çfarë është njeriu dhe çfarë është kafsha. Sipas Biblës, njeriu dhe kafsha kanë disa ngjashmëri, por kanë dhe disa dallime thelbësore. E para, njeriu është krijuar sipas ikonës së Perëndis dhe në ngjashmëri me të. Ja çfarë thuhet në librin e Zanafillës. Dhe Perëndia tha, le ta bëjmë njeriun sipas shembulltyrës sonë dhe sipas ngjashmërisë sonë. Kafshët që u krijuan përpara njeriu, sepse njeriu u krijua në fund të gjithë krijesave në ditën e 6 ose në fund të ditës së 6. Kafshët janë krijesa të Perëndis, me urdhrin e Perëndis bëu dhe ato u bën, por ato nuk u krijuan siç u krijua njeriu dhe nuk na thuhet se u krijuan sipas ikonës së Perëndis. Vetëm njeriu ka një dinjitet të tillë, pra është ikonë e Perëndis brenda krijimit. Njeriu, duke qenë ikonë e Perëndis, ka thirrje për bashkim me Perëndin. Pra njeriu është krijuar për të njohur, dashur dhe adhuruar krijuesin. Shikoni çfarë thuhet tek Psalmi, Psalmi 8, vargu 5. Ti e bëre atë pak më të ulët se ëngjit dhe kurzohej me lavdi dhe nder. Pra bëhet fjalë për njeriu. Kafshët nuk kanë thirrje shpirtërore dhe liturgjike. Pra kafshët nuk janë thirrur të adhurojnë Zotin dhe t'i shërbejnë Zotit në shërbimin liturgjik ose në marrëdhënie fetare. Njeriu ka liri morale dhe ndërgjegje, që është zëri i Zotit, gjykatore e Zotit brenda njeriu. Shikoni çfarë thotë apostulli Pavli drejtuar Romakëve. Ata tregojnë se veprat e ligjit është e shkruar në zemrat e tyre, duke dëshmuar bashkë me ta ndërgjegja e tyre. Pra njeriu ka ndërgjegje, kafsha nuk ka ndërgjegje. Pra nuk ka vlera morale për dalluar të mirën nga e keqja dhe kështu kafsha nuk mban një përgjegjësi morale për zgjedhjet e saj. Kafshët veprojnë kryesisht sipas instiktit të koduar prej natyrës dhe krijuesit. Njeriu ka shpirt të arsyeshëm dhe të pavdekshëm. Kur u krijua njeriu, na thuhet, Zoti Perëndi formoi njeriu nga pluri i dheut dhe fryu në vrimat e hundës së tij frym jete. Dhe njeriu bën një qenie e gjallë. Etrit e kishës mësojnë se njeriu ka një shpirt racional dhe të pavdekshëm, i aftë për të hyrë në një marrëdhënie të përjetshme me Perëndin. Shën Grigori Nisës thotë, njeriu është një krijesë që është urdhëruar të bëhet perëndi me anë të hirit. Pra, njeriu, duke qenë me një shpirt racional, ikonë e Perëndis, njeriu ka këtë pra potencial shpirtëror, intelektual, që të komunikojë me Zotin, të bëjë vullnetin e Zotit, të sjellë hirën e Zotit te krijesa dhe deri aty sa të bëhet i ngjashëm me Zotin, bëhet një Zot ose një mikrozot brenda krijimit. Njeriu ju besua krijimi. Shikoni çfarë i tha Perëndia Adamit. Mbusheni tokën dhe sundoni mbi të, mbi çdo qenie të gjallë. Pra njeriu është si një mbret në krijesë. Këtë nuk e ka asnjë lloj kafshë. Kafshët mund të kenë brenda tyre, si them, hierarki, por asnjëra prej tyre nuk mund të arrijë të zëvendësojë njeriu. Ky sundim i njeriu nuk ju dha atij për shfrytëzimin të pamëshirshëm të kafshëve dhe të gjithë krijesave, por për administrimin me dashuri, përgjegjësi ndaj krijimit, sepse krijimi nuk ishte i njeriu, po ishte i Zotit. Pra, njeriu është si një lloj menaxheri brenda gjithë krijimit dhe këtu është dhe kujdesi i tij për kafshët dhe çdo gjë e gjallë.
Megjithatë, Bibla na thekson që ka një ngjashmëri ndërmjet njeriu dhe kafshës. Shikoni se çfarë thuhet Ekklesiastiu, sepse fati i bijve të njerëzve dhe fati i kafshëve është i njëjtë. Si vdes njëri, ashtu vdes dhe tjetri. Të gjithë janë prej plurit dhe të gjithë në plur kthehen. Pra, kjo na kujton natyrën tonë të përulur, që nga ana biologjike njeriu u bë i vdekshëm si kafshët. Por kur flasim për ngjashmëri të njeriu me kafshë, flasim për natyrën njerëzore në trupin e njeriu dhe jo në shpirtin e njeriu. Pra, në anën shpirtërore, intelektuale, njeriu ka një dallim që nuk përputhet me kafshët. Përsëri, tek Kishtari na thuhet: kush e di nëse fryma e bijve të njerëzve ngjitet lart dhe fryma e kafshëve zbret poshtë në tokë. Pra, në dhjetën e vjetër ne nuk e kishim shumë të qartë pozicionin e njeriu dhe të kafshës, ose mund të themi se çfarë ndodh me shpirtin e njeriu dhe me frymën ose shpirtin e kafshëve. Por në dritën e zbulesës së plotë në Krishtin, kisha po se njeriu është thirrur për një ringjallje shpirtërore dhe trupore dhe për një jetë të përjetshme. Prandaj, sipas Biblës, dallimi kryesor nuk është thjesht inteligjenca, por fakti se njeriu është ikon e Perëndis, ka liri, ka ndërgjegje dhe është thirrur në bashkim të përjetshëm me krijuesin e tij. Por le të flasim tani për kafshën. Çfarë është kafsha sipas Biblës? Sipas Biblës, kafsha është një krijesë e gjallë e Perëndis, që u bën, siç thamë, me urdhën e Perëndis bëu dhe ato bën, është pjesë e krijimit të mirë të Zotit, por që ka një natyrë të ndryshme nga ajo e njeriu. Pra, flasim një natyrë të ndryshme nga ana shpirtërore, por edhe trupore, pavarësisht se trupi i kafshës dhe trupi i njeriu është bërë prej dheu, por duhet dim se ndryshon trupi i njeriu nga trupi i kafshëve. Kafsha është krijesë e Perëndis dhe Bibla na thot qartë. Dhe Perëndia thatë, prodhoi toka qenie të gjalla sipas llojit të tyre, bagëti, zvarranik dhe kafshë të egra sipas llojit të tyre, dhe kështu u bë. Dhe kjo ishte e mirë. Prandaj kafshët nuk janë një rastësi, nuk janë pjesë e evolucionit, por janë një vepër e drejt për drejt e Perëndis, me urdhrin e Perëndis bëu dhe ato u bën. Kafshët kanë frymë jete, sepse ato janë gjallësa. Përpara përmbytjes Zoti i tha Noes: do të sjell përmbytjen për shkatruar çdo mish në cilën është frymë jete. Pra, kjo tregon se edhe kafshët kanë një frymë jete që gjallojnë, dhe hebraisht shpreha nefesh hayai, qenie e gjallë, do të thotë përdoret si për kafshët, përdoret ashtu edhe për njeriu. Pra, njeriu dhe kafsha është një qenie gjallë, ka një frymë jete. Por ndryshon fryma e jetës tek njeriu dhe fryma e jetës tek kafshët. Sepse te njeriu fryma e jetës është një shpirti racional i njeriu që është i pavdekshëm, kurse fryma e jetës te njeriu është një shpirt instinktiv ose parim jetësor, që kur kafsha ngordh trupërisht shkatrohet ose vdes edhe shpirti i tij jetësor. Kafshët janë në kujdesin e Perëndis. Zoti kujdeset për kafshët. Ai jep ushqim kafshëve dhe zogjve, na thuhet e Psalmi, se Psalmi 147, dhe vetë Zoti Krisht tha: shikoni zogjtë e qiellit, nuk mbjedhin as korrin, por Ati juaj që është në qiell i ushqen. Pra, Zoti kujdeset për kafshët, për të gjithë gjallësat, pra zogjtë, insektet, gjithçka. Pra, ato kanë një vlerë përpara Perëndis. Shën Pavli shkruan: sepse dhe vetë krijesa do të çlirohet nga slllavëria e prishjes për të marrë pjesë në lirinë e lavdisë së bijve të Perëndis. Pra, Apostull Pavli na tregon që krijesa që sot është konfliktuale, pra kemi një botë me konflikte, kafshët sulmojnë njëri tjetrin, konsumojnë njëri tjetrin, po ashtu gjithë gjallësa ka mikun dhe armikun e vet. Kjo nuk erdhi nga Perëndia. Kjo erdhi për shkak të mëkatit fillestar që bëri njeriu i parë dhe mëkateve tona që bëjmë. Dhe kështu ne armiqësohemi me krijesën dhe krijesa armiqësohet me ne dhe brenda vetes saj. Kjo është përgjegjësia e njeriu. Por sot gjithë krijesa vuan, lëngon për shkak të mëkatit të stëgjëshor, sepse bota është bërë një principat e vdekjes në sundimin e të keqes, e të ligut, e djallit. Por ashtu si pritet që njeriu të shirohet përfundimisht
nga vdekja dhe nga sundimi i djallit në ardhmën e dytë të Krishtit, edhe gjithë krijesa që lëngon sot, thot Apostulli Pavli, do të çlirohet. E pra, etrit e kishën e kanë kuptuar këtë si një shpresë në mbretërinë e ardhshme, në restaurimin e qiellit dhe të tokës, në një qiell të ri dhe tokë të re, jo vetëm njeriu, por edhe gjithë krijesa do të restaurohet. Por kisha është e kursyer për thënë se si do ndodh kjo, se çfarë do ndodhe me kafshët. Prandaj nuk kemi një përgjigje si them që e shtëron të gjithë pyetjen. Shën Isak Siriani thot: zemra e mëshirshme digjet për të krijimin, për njerëzit, për zojt, për kafshët, për demonët dhe për çdo krijesë. Sepse zemra e mëshirshme një besimtari është e bashkuar me shpirtin e Zotit, që kujdeset i jep jetë gjithë krijesës dhe pa frymën e jetës asgjë nuk mund të jetojë. Pra, sipas Biblës, kafsha është krijesë e Perëndis, është qenie gjallë me frymën e jetës, nuk është krijuar sipas ikonës së Perëndis, siç u krijua njeriu, nuk ka përgjegjësi morale për mëkatin, pra nuk mëkaton me ndërgjegje, është në kujdesin e Perëndis dhe pjesë e planit të tij për gjithë krijimin. Por njeriu, dhe veçanërisht nga kafshët, është një qenie intelektuale, shpirt trup, dhe është caktuar detyra e lartë e priftit të Perëndis në krijim, ndërsa kafsha është një bashkëkrijesë e besuar në kujdesin dhe dashurinë e njeriu. Pra, njeriu ka detyrën pra të zotërojë, ka detyrën të kujdeset, ka detyrën edhe të çojë gjithë krijesën tek Perëndia dhe Perëndin ta silli tek krijesa. Këtë nuk e ka kafsha. Por le të përqendrohemi përsëri te një faktor tjetër, ka kafsha shpirt, sepse ka disa njerëz që mendojnë se kafshët kanë shpirt dhe i trajtojnë në mënyrë njerëzore, madje i varrosin kafshët dhe presin edhe ringjalljen e kafshëve ose rikarnacionin që shpirtrat e kafshëve mund të hyjnë në trupa të tjerë, në trupa njerëzore dhe diçka tjetër. Kjo është një ngatresë e madhe që ka ardhur nga fetë lindore, budizmi, hinduizmi, që fatkeqësisht është përhapur edhe në Europë dhe ka ndikuar edhe tek të krishterët. Por le ta sqarojmë çfarë kanë shpirt kafshët apo jo. Tradita e kishës ortodokse, duke u mbështetur në shkrimin e shenjtë dhe të etrit, bën dallimin midis shpirtit jetësor, psikisë të kafshëve, pra frymës së jetës, që u jep atyre jetë, ndjenja dhe instikte, dhe shpirtit racional dhe të pavdekshëm të njeriu të krijuar sipas shëmbëltyrës Perëndis. Shën Johan Damaskini shprehet: shpirti i kafshëve është pa arsye dhe i vdekshëm, ai shkatërrohet bashkë me trupin, ndërsa shpirti i njeriu është racional, i lirë dhe i pavdekshëm që jeton edhe mbas vdekjes trupore. Pra, ashtu si kishtari pyet, kush e di nëse fryma e bijve të njerëzve ngjitet lart dhe fryma e kafshëve zbret poshtë në tokë, siç e cituam, kjo pyetje e cila ishte si them pa përgjigje në dhjetën e vjetër ose ishte diçka në mjekullnaj, u sqarua në dhjetën e re me Krishtin, i cili na foli për pavdekësinë e shpirtit, për ringjalljen e njeriu. Por përsëri në Bibël na flitet për një restaurim të gjithë krijesës, siç tham, për shembull tek profeti Isaia na thuhet ujku do të banoj bashkë me qengjin, dhe Apostulli Pavli thotë se dhe krijesa do shlirohet nga slllavëria e prishjes. Prandaj kisha beson se gjithë krijimi do të marrë pjesë në ripërtëritjen e ardhshme. Por si do ndodh kjo është një mister, Zoti nuk na i ka shpjeguar, pra është diçka që i takon providencës ynore. Pra, sipas Biblës dhe etërve, kafshët kanë shpirt jetësor sepse janë qenie të gjalla, por ato nuk kanë shpirt racional dhe të pavdekshëm si njeriu. Njeriu është thirrur në bashkim të përjetshëm me Perëndin, ndërsa fati i kafshëve i lihet urtësisë dhe mëshirës së Perëndis. Prandaj, kur ngor një kafshë, mos mendoni se shpirti i kafshës jeton dhe të krijojmë një marrëdhënie edhe mbas ngordhjes së kafshës, edhe t'i varrosim kafshët siç varrosim njerëzit me varre, po ashtu dhe të shpresojmë në rikarnacionin që shpirti i tyre futet në trupa të tjerë. Kjo është një gënjeshtër e madhe, prandaj nuk duhet ta besojmë dhe nuk ka bazë biblike. A duhet njeriu të kujdeset për kafshët? Patjetër, kafshët duhet i trajtojmë me përkujdesje, me dëmshuri, me përgjegjësi, sepse ato janë krijesa të Perëndis.
Por njeriu u caktua për detyrë si kujdestar dhe jo si një tiran. Siç tham, Perëndia i tha Adamit, mbusheni tokën dhe sundoni mbi të dhe mbi gjithçka që është në tokë. Prandaj, kafshët e njohin këtë autoritet të njeriu si një sundues, si një mbret. Kjo është e arsyeja që kafshët i bindeshin njeriu, është edhe sot që kafshët i trembin njeriu, madje edhe i binden, por ka dhe raste që kafshët e sulmojnë njeriu sepse është prishur autoriteti i njeriu ndaj kafshëve për shkak të mëkatit stërgjyshor. Por e shikojmë këtë autoritet të restauruar tek shenjtorët, të cilët arritën të zbusin edhe gërsiera, pra kafshë të egra si luan, uqër, ari dhe të cilët nuk i sulmonin më shenjtorët ose njerëzit që ishin afër tyre sepse ato ndjenin aromën e mbretit, aromën e Adamit. Duhet dim se kafshët na njohin ne nëpërmjet të parimeve instinktive që kanë në psiqikën e tyre ose në shpirtin e tyre jetësor, pra ato na njohin me aroma, na njohin me tingujt dhe ka një aromë njeriu, aromën e mbretit, parfumin e mbretit, që kafshët në den e njihnin këtë dhe i poruleshin njeriu. Por kjo aromë ose ky parfum i mbretit humbi nga njeriu për shkak të erës së keqe të mëkatit. Prandaj dhe kafshët filluan ta sulmojnë njeriu. Por kjo nuk është zhdukur përfundimisht. Kjo është arsye që kafshët e kanë frikë njeriu, siç tham, dhe i bindin njeriu, sepse e ndjejnë këtë parfumin e zotërisë që kemi ne njerëzit. Por njeriu duhet jo t'i sundojë në mënyrë tiranike kafshët, por t'i menaxhojë me dëmshuri. Shikoni çfarë thuhet tek fjalët e urta. I drejti kujdeset për jetën e kafshës së vet, por zemra e pabezëve është mizore. Mënyra se si ne i trajtojmë kafshët tregon dhe gjendjen e zemrës sonë. Pra, jemi njerëz të dëmshur apo jemi njerëz mizor. Të shkaktosh vuajtje të panevojshme ndaj kafshëve është në kundërshtim me frymën e ungjillit dhe me atë çfarë Zoti i ka dhënë njeriu të kujdeset për kafshët. Siç tham, shumë shenjtor kanë treguar dëmshurinë ndaj tyre, i kanë zbutur kafshët, janë kujdesur për kafshët, madje edhe e gërsiera dhe zvarranik, helmues. Për shembull, Shëmpajsa Gjoriti ushqente me qumësh një gjarpër. Shumë veta kur e shikonin u skandalisën për të, por ai tha gjarpri nuk është i keq. Vërtet u përdor gjarpri nga djalli, por në vetvete gjarpri është i mirë. Kështu që nuk duhet kemi armiqësi ndaj çdo gjallëse, sepse çdo gjë në thelb është e mirë. Armiqësia ka ardhur për shkak të ligësisë së djallit dhe mëkatit njerëzor. Nëse kemi kafshë shtëpiake ose bakti, kemi detyrë ne t'i ushqejmë, t'i mbrojmë, të kujdesim për to. Dhe mos i lëmë të vuajnë nga neglizhenca ose mungesa e përgjegjësisë. Por duhet pasur kujdes. Kafshët duhet të respektohen, kujdesur për to, por Bibla nuk i vendos në një nivel me njeriu. Pra, është një tjetër nivel njeriu dhe tjetër nivel kafsha. Për njeriu Perëndia ka një thirrje unike, që njeriu të bëhet i ngjashëm me Zotin. Për kafshët jo. Prandaj ne nuk duhet t'i keq trajtojmë kafshët, por dhe nuk duhet t'i japim atyre vendin e njeriu, pra të jetë i barabartë me njeriu dhe të zëvendësoj kafsha njeriu në marrëdhënie shoqërore. Kafshët ne mund t'i përdorim për nevojat tona jetësore. Bibla lejon përdorimin e kafshëve për ushqim, punë dhe nevoja tjera të njeriu. Dhe kjo nuk është gabim, sepse ka disa teori që përsëri vijnë nga fet lindore, budizmi, hinduizmi, që kanë një dietë vegetariane, sepse ata mendojnë se kafshët kanë shpirt dhe po të hash trupin e një kafshe i ke marrë shpirtin e asaj kafshe, ose ka një ide se perëndit ushqehen me bimësi dhe si them, bimësia është ushqimi i perëndive. Kjo ka ardhur edhe për shkak të politikave ekonomike fetare në ato vende për t'i lënë njerëzit në varfëri dhe për t'i futur në këto ngatresa shumë mëdha. Por ne si të krishterë jemi të qartë. Kafsha duhet përdorur edhe për ushqim. Nuk është gabim, nuk është mëkat që të marrësh një kafshë, ta therrësh, ta konsumosh. Jo ta torturosh, ose dhe ta përdorësh për punë, po jo ta stërmundosh. Prandaj duhet të jenë të qarta këto gjëra. Vetë Zoti Jezu Krisht, që është biri dhe fjala e Perëndisë, dhe biri njeriu i pamëkatshëm, ai konsumoi edhe mishin e kafshëve, edhe si të qingjit, po ashtu dhe peshkun. Pra, nuk është gabim. Çdo gjë që merret me falënderim është e mirë dhe është e bekuar.
si thot dhe Apostulli Pavli në letrën e drejtuar Timotheut, sepse çdo krijesë e Perëndisë është e mirë dhe asgjë nuk duhet hedhur poshtë nëse merret me falënderim. Prandaj, i krishteri duhet t'i shoh kafshët si dhuratë të Perëndisë, t'i trajtojë me mëshirë, të mos ushtrojë mizori ndaj tyre, të kujdeset me përgjegjësi për to, të falenderojë Perëndin për to, duke dashur krijimin, ai duhet të lavdërojë krijuesin. Siç thot dhe Psalmi, o Zot i shpëton njerëz dhe kafshë. Por, kjo nuk do të thotë se njeriu dhe kafsha kanë të njëjtin fat të përjetshëm, si tham, por se mëshira e Perëndisë thirret mbi të gjithë veprat e duarve të tij, dhe le të japim edhe një tjetër përgjigje të një pyetje që është thelbësore dhe e bëm në fillim të bisedës sonë. Mundet që njeriu të ketë shoqëri me kafshën ashtu si me njeriu? Po, mund të themi se njeriu ka një shoqëri me kafshën, me kafshët shtëpiake ose me kafshët në natyrë, por asnjëherë në një njëjtën marrëdhënie që ka me një njeri. Kafshët e para mund të jenë shoqëruese të njeriu. Shumë njerëz krijojnë lidhje me kafshët e tyre, madje ndonjëherë dhe lidhje të forta, sepse ato shfaqin besnikëri, afeksion dhe sjellin dhe ngushëllim. Kjo nuk është e gabuar deri në një pikë. Siç tham, edhe shenjtorë të ndryshëm, të cilët u shliruan nga mëkati, pasioni dhe u kthyen si Adami, madje u bën të ngjashëm me Krishtin, ata kanë treguar dashuri dhe përkujdesje për kafshë. Kemi shumë shenjtorë, Shën Serafimi Sarovit kujdesej për një ari, Shën Jerasimi po ashtu kujdesej për një luan, si tham Shën Paisi kujdesej për shumë kafshë të tjera, dhe Shën Porfiri kujdesej për një papagall. Pra, nuk është gabim, përkundrazi. Është ajo çfarë Zoti i urdhëroi njeriu në kopshin e Edenit të sundojë, të kujdeset për krijesën. Por kafsha nuk mund të zëvendësojë bashkësinë njerëzore. Këtu duhet jemi të qartë. Kur krijoi Adami, Perëndia tha, nuk është mirë që njeriu të ri vetëm. Të gjithë kafshët në kopshin e Edenit ishin çift. Por asnjë prej tyre nuk mund të arrinte të bënte shoqëri njeriu siç do t'i bënte gruaja. Prandaj njeriu nuk u gjend një ndihmës që i përshtatet, na thot libri i Zanafillës. Kështu që asnjë kafshë, sado afrimitet të ketë me njeriu, sado besnikëri dhe shërbim t'i bëjë njeriu, kur nuk mund të zëvendësojë një njeri tjetër. Ashtu siç Zoti vuri në gjumë Adamin dhe mori përbrisë Adamit dhe i krijoi një trup, një njeriu tjetër dhe i dha shpirt, dhe kjo ishte gruaja e Adamit. Dhe Adami kur u zgjua tha, mish nga mishi im, kos nga kaca ime, unë do ta quaj Eva ose gruan, nëna gjallë. Pra, kështu që asnjë kafshë nuk mund të kompensojë shoqërinë e njeriu. Njeriu është krijuar në bashkësi me Perëndin dhe me njerëzit e tjerë. Ne jemi një qenie marrëdhëniesh, qenie shoqërore me Perëndin, me familjen, me komunitetin, me kishën, me të afërmit tanë. Një kafshë mund të jap shoqëri dhe ngrohtësi, por nuk mund të ndajë me ne besimin, nuk mund të ndajë me ne adhurimin, nuk mund të ndajë me ne përgjegjësitë morale, vështirësitë ekonomike, ose dashurinë bashkëtorë, ose dashurinë prindër fëmijë, dhe të gjitha ato aspektet e jetës shoqërore. Kur kafsha nuk i zëvendëson këto? Ku është një rrezik? Rreziku i zëvendësimit. Etrit do të thoshin se nuk është e shëndetshme kjo për njeriu, madje është një gjë e gabuar. Kur e do kafshën më shumë se njeriu, kur e trajton kafshën më me kujdes se njeriu, kur pranon shoqëri me kafshën më shumë se me njeriu, dhe e trajton kafshën si zëvendësim të marrëdhënieve që ke me Perëndin dhe me njeriu. Kjo është gabim. Dashuria për kafshët ose kujdesi për kafshën, më mirë themi, është një virtut, sepse është një urdhëres. Por vendosja e tyre në vendin njeriu mund të bëhet një çrregullim i rendit të krijimit dhe quhet mëkat. Si përfundim, njeriu mund të ketë shoqëri, afeksion dhe lidhje me kafshë, dhe kjo shoqëri nuk është një marrëdhënie e gabuar derisa ai nuk konkuron marrëdhënien me Perëndin dhe me njeriu. Kafsha është një bashkërijesë e dashur e Perëndisë, ndërsa njeriu është thirrur në një bashkësi personale me Perëndin dhe me njerëzit e tjerë, të cilët janë krijuar sipas shëmbulltyrës së tij. Prandaj, i krishteri mund të dojë kafshët me zemër të mëshirshme, të kujdeset për to, plotësoj nevojat, por asnjëherë duke lënë marrëdhënien me Perëndin dhe me njeriu tjetër që është njësoj si ai.
Prandaj duhet pasur shumë kujdes dhe ata njerëz të cilët krijojnë një lidhje të sëmurë me kafshët, duke i vënë epitete biri im, fëmia im, ose krijojnë dhe lidhje sensuale me kafshët. Zoofilia, ky është një mëkat i neveritshëm dhe i dënueshëm në dhjetën e vjetër. Prandaj duhet pasur kujdes, sepse fatkeqësisht ka dhe njerëz që duke qëndruar shumë me një kafshë, atëherë çfarë bëhet? Nuk ka më kontakt me njerëz të tjerë, madje kontakte me njerëz i quhen të panevojshme dhe kështu krijojnë jo vetëm një lidhje shpirtërore të gabuar me një kafshë, por krijojnë dhe lidhje sensuale, trupore me një kafshë. Futen ndjesi për një kafshë. Dhe këtu nuk është mëkati dhe gabimi i kafshës, se kafsha ka instiktin e vet. Është gabimi, mëkati dhe perversioni i njeriut, po nga se lindin këto, pra nga një afrimitet i tepër dhe i gabuar i njeriut me kafshën. Po le të pyesim dhe t'japim një përgjigje. Pse njerëzit preferojnë më shumë të rinë sot me kafshët se me njerëzit? Ka disa arsye. E parë njerë, kafshët nuk gjykojnë, nuk kundërshtojnë. Për shembull, një qen apo një mace nuk të kritikon, nuk të tradhton, nuk kërkon llogari. Ato të pranojnë ashtu siç je. Ndërsa marrëdhënia njerëzore kërkon durim, kërkon kompromis, kërkon falje, kërkon që të pranosh vuajtjet ose plagët që ti afron tjetri. Prandaj disa njerëz që janë shumë të lënduar nga tradhtia, zhgënjimi, përbuzja ose janë nga vetmia, e shikojnë marrëdhënie njerëzore të vështirë. Prandaj ata jepen mbas një kafshe dhe fatkeqësisht krijojnë një lidhje me kafshën sikur po kanë një njeri pranë tyre. Në këtë rast lidhja me kafshën mund të jetë një ngushëllim, por kur ajo zëvendëson lidhje njerëzore, si tham, është një gabim. Marrëdhëniet njerëzore shpeshherë janë të vështira. Pra, siç tham, njeriu duhet të përshtatet tjetrit. Por sot shoqëria njerëzore është bërë një shoqëri shumë egocentrike. Pra njerëzit janë dashuruar me veten. Njerëzit nuk duan një mendim ndryshe. Nuk duan që dikush t'i thotë jo. Pra, në këtë situatë ka bërë që njerëzit më shumë preferojnë të ndahen nga njëri tjetri, prandaj është shtuar dhe shumë dhe divorcet dhe të krijojnë lidhje sentimentale, afeksione me kafshët që mbajnë në shtëpinë e tyre. Pra, këtu është gabimi. Kjo gjithçka ka ardhur nga egocentrizmi. Një shoqëri egoiste krijon dhe një marrëdhënie sëmurë, si me njeriu, por dhe njeriu me kafshët. Prandaj duhet pasur një kujdes. Vërtet, marrëdhënie njerëzore janë të vështira, po janë marrëdhënie normale, natyrale që ne duhet kemi me njëri tjetrin. Tham, njeriu është një qenie shoqërore, ai bëhet person kur ka një marrëdhënie shoqërore me njeriu, dhe me Perëndin, dhe nuk bëhet një person kur lidhet thjesht me një kafshë. Prandaj duhet i ndajmë këto gjëra. Krishti nuk tha që të doni kafshët, ose dashuria për kafshët tregon se ju më doni e mua, që unë jam dhe krijuesi. Çfarë na thot? Nga kjo do të njohin të gjithë se jeni nxënësit e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin. Pra, kush tregon që ne jemi nxënës të Krishtit? Është dashuria për njëri tjetrin, jo thjesht dashuria për kafshët. Prandaj, nëse dikush thotë që unë dua një kafshë, e dua më shumë se njeriu dhe thotë që jam i krishterë, nuk është i krishterë. Pra, ai është një krishter i gënjeshtër. Është në rrugë gabuar, sepse ka vendosur njeriu mbi kafshën. Po njeriu është ikone e Perëndis dhe duke vendosur kafshën mbi njeriu, atëherë ai ka ulur dhe Perëndin në sytë e tij dhe në gjithë rendin që ka krijuar Perëndia. Të duash kafshën është e mirë dhe e lavdërueshme, por të duash kafshën më shumë se njeriu, nga që nuk dëshiron të përballesh me sfidën e dashurisë nga njerëzve, nuk është ideale, madje është e gabuar. Dhe kjo mund të shkojë deri në mëkat dhe perversion. Dashuria krishtere është e rregulluar së pari në marrëdhënie me Perëndin, pastaj me njeriu dhe pastaj me krimin. Pra ka një hierarki të shprehjes së dashurisë son nga Perëndia, njeriu dhe kafshët. Por le të flasim edhe diçka tjetër. Shpeshherë neve i krijojmë kafshëve një habitat familjar, por ne nuk mendojmë se i pëlqen kjo apo jo kafshës. Duhet dim se kafshët janë krijuar në natyrë, që të rinë në natyrë. Kafshët nuk mund t'i nxjerrim nga habitatin natyror dhe t'i fusim në habitatin ton familjar, në ato shtëpitë tona prej muresh betoni,
edhe pse kafsha nuk ka gojë, nuk ankohet, dhe është detyruar të ri, kjo nuk është e drejtë. Prandaj, duhet kemi kujdes në mënyrën se ku i mbajmë kafshët. Nuk duhet i burgosim kafshët. Aq më tepër, nuk duhet shfaqim një humanizëm të tepruar ndaj kafshëve, ta trajtosh kafshën si një fëmijë, ta trajtosh kafshën aq më tepër si një marrëdhënie bashkëtorë, dhe këto janë gjëra shumë të gabuara dhe të dënueshme dhe të zëvendësoj kafsha marrëdhëniet normale njerëzore. Prandaj ka dhe diçka tjetër në shoqërinë e sotme që është bërë një shoqëri e konsumizmit edhe të personalitetit. Pra, neve kërkojmë të tërheqim vëmendje. Duam sa më shumë vëmendje, prandaj të kemi një status. Dhe një ndër trendet sot është që njeriu të shoqërohet me një kafshë. Prandaj del dikush, për shembull një person VIP ose një influencer ose dikush ka një kafshë që mban si shoqëri, të gjithë tjerët që emitojnë fillojnë të mbajnë një kafshë, sepse kjo duket diçka e modës, diçka trendi. Kur këtu është edhe, domethënë nuk kanë fare interes për kafshën, po thjesht për dukje, duke i bërë dëm kafshës, por duke i bërë dëm edhe atyre si qenie njerëzore. Prandaj kisha nuk e ndalon mbajtjen e kafshëve edhe në shtëpi kur u krijojnë kushte, por duhet pasur kujdes. Kafsha është krijesë e Perëndis, jo objekt. Kafsha duhet trajtuar me mëshirë, por si thash dhe përsërisim, nuk duhet zëvendësoj njeriu i cili është krijuar sipas ikonës së Perëndis. Dhe diçka tjetër, çfarë do të bëjmë me një kafshë e cila sulmon njeriu? Patjetër kafsha që sulmon njeriu, ajo duhet të dënohet. Në qoftë se ne lexojmë tek libri i Biblës, tek Zanafidha, aty Zoti i tha Noes dhe i tha gjithë njerëzimit: kafsha që sulmon njeriu ose që merr jetë njeriu do t'i merret jeta. Prandaj nuk duhet toleruar një kafshë të sulmojë një njeri dhe tregojmë dëmshurinë ndaj kësaj kafshë duke toleruar natyrën njerëzore. Fatkeqësisht edhe në shoqërinë tonë kanë ndodhur sulme të kafshëve, për shembull të qenëve, që janë mbajtur pa kujdes nga zotëritë e tyre dhe kanë sulmuar të tjerë, kanë sulmuar fëmijë ose të moshuar ose kanë sulmuar çdo njeri dhe ka pasur edhe mendime të ndryshme shoqërisë, por shoqëria në të tilla raste duhet të jetë konsekuente. Kafsha që sulmon njeriu, ajo duhet dënuar, duhet eliminuar. Pra, duhet pasur kujdes. Prioriteti është vetë njeriu. Njeriu është ikonë e Perëndis. Çdo gjë që sulmon njeriu ka sulmuar Perëndin. Prandaj nuk duhet ketë një tolerancë ndaj kafshëve që sulmojnë njerëzit. Dhe patjetër që dikush nëse do mbaj një kafshë, ai duhet të kujdeset që kjo kafshë mos rrezikojë jetën e tjerëve, sepse duhet të penalizohet jo vetëm kafsha, por duhet penalizohet edhe ai që është i pakujdesshëm që mban një kafshë, që bëhet rrezik për jetën e tjerëve. Por le të flasim edhe diçka tjetër. Çfarë thon etrit e kishës? Etrit e kishës në lidhje me këtë marrëdhënie të njeriu me kafshën. Për shembull, Shën Grigori Nisis, që është një teolog i madh i kishës son, na thot njeriu është kufiri midis dy botëve. Ai thot se njeriu është një qenie përbërë nga trupi, i cili lidh me botën materiale dhe shtazore, dhe shpirti racional që lidh me botën shpirtërore, angjëllore dhe të hyjnisë. Njeriu është një krijesë që bashkohet në vetveten natyrën e dukshme dhe të padukshme. Pra njeriu ka diçka të përbashkët me kafshën në trupin dhe nevojat biologjike, por ndryshon prej tyre në shpirtin racional. Prandaj duhet pasur kujdes. Njeriu është vërtet midis, por kush do jetë përmbushja e njeriu? Njeriu do kthehet thjesht në një qenie shtazore instinktive, pra të mendoj vetëm biologjikisht, të haj, të shtohet, siç mendon një kafshë dhe të ruaj veten edhe si them fisin e vet, apo do bëhet një marrëdhënie shoqërore, në marrëdhënie me Perëndin, në marrëdhënie me angjëjt dhe të arrijë të bëhet i ngjashëm me Zotin. Pra jeta biologjike që kemi në jeta trupore në këtë kohë dhe hapësirë është një jetë, një mundësi që neve të marrim një destinacion. O të bëhemi të ngjashëm me Zotin dhe në shoqëri me angjëjt, o do bëhemi të ngjashëm me kafshët dhe në shoqëri me kafshët do bëhemi thjesht kafshë me fytyrë njeriu. Pra duhet të zgjedhim. Shën Vasili i Madh mëson nga kafshët, por ai thotë mos u bëj si ato. Kafshët kanë edhe mënyrën e tyre të pedagogjisë. Pra Zoti i ka dhënë kafshët që të na japin edhe disa stimul të formimit ton moral. Për shembull,
Tek bleta ne shikojmë zedhin, tek leleku shikojmë kujdesin. Madje leleku sakrifikon edhe veten e vet për të ushqyer fëmijët ose si them zogjet e vet kur i pickon helmi i gjarprit. Ne këtu kemi edhe një ikon në himnet e kishës, ashtu si leleku gjakos gjoksin e vet për të ushqyer zogjet e vet, kështu dhe Krishti gjakosi trupin e tij për na dhënë neve gjakun e tij si antidot ndaj helmit të djallit. Ose zedhin dhe organizimin e milingonave. Të gjitha këto ne i shikojmë në natyrë, pra ne duke parë këto insekte ose edhe kafshë ndryshme, në përkujdesin e tyre, në instiktin e tyre, ne mësojmë dhe nga vetë kafsha. Shën Johan Gojarti thotë, kush jeton vetëm sipas pasioneve, njeriu bëhet më keq se kafsha. Sepse kafsha ka disa kode instinktive dhe kafsha nuk ecën me pasione siç ecën njeriu, por ka kodin instinktiv. Dhe këtu kafsha nuk bën gabim. Edhe kur një kafsh sulmon, konsumon, është sipas instinktit, sipas asaj që është lejuar. Kurse njeriu mban përgjegjësi, nëse vret, nëse si them grabit ose nëse mundon. Pra njeriu këtë bën nga pasioni negativ. Ai thot, kafsha vepron sipas natyrës, por kur njeriu bëhet skllav i pasioneve, ai bie më poshtë se kafsha si shtam. Pra ajeti nuk përdorin fjalën kafsh si fyerje për kafshët, por si paralajmërim për njeriu që haron thirrjen e tij hyjnore dhe bëhet një qenie më poshtë se shtazore. Konkretisht, kafshët nuk kanë perversion. Pavarësisht se këto shoqëritë liberale, këto grupimet LGBT kërkojnë që tek kafshët shikojnë pasionet e tyre pervers, nuk e gjejmë tek kafshët. Kafshët kanë një marrëdhënie biologjike heteroseksuale, pra mashkull femër, që të riprodhohen. Ky është instinkti i kafshët, të riprodhohet. Kurse njeriu jo. Njeriu duke qenë i lirë, ai devion nga marrëdhënia natyrore dhe shkon në marrëdhënie perverse. Këtu njeriu bëhet më poshtë se një kafshë. Ose kafshët nuk e sulmojnë, nuk e shkatrojnë si them fisin e tyre ose gjithë atë shoqërinë e tyre. Njeriu fatkeqësisht sulmon dhe familjen e vet, pra bëhet më keq se një kafshë. E të tjera aspekte morale shoqërore të njeriu që bien më poshtë se niveli i kafshës. Shën Isak Siriani na shkruan dashurinë për çdo krijesë. Çfarë zemra e mëshirshme, siç edhe e cituam më sipër dhe e citojmë përsëri, është djegja e zemrës për gjithë krijimin, për njerëzit, për zogjet, për kafshët, për demonët dhe për çdo krijesë. Pra, sipas tij, sa më shumë njeriu afrohet me Perëndin, aq më shumë i shtohet dëmshuria për gjithë krijesat. Shën Maksim Homologjeti thotë njeriu është si prifti i krijimit. Ai mëson se njeriu është vendosur nga Perëndia të bashkojë krijimin me krijuesin. Njeriu është thirrur të bashkojë të krijuar me të pakrijuar nëpërmjet dashurisë. Prandaj njeriu nuk është as tirani i natyrës, as pjesë e saj pa dallim, ai është prift i krijimit. Pra duhet ta dallojmë këtë gjë. Kështu pra, etrit në një zë na thon, kafshët janë krijesa të mira të Perëndisë, duhet i trajtojmë me mëshirë dhe respekt. Njeriu ka ngjeshmëri biologjike me to, fle, lind dhe vdes, por njeriu nuk është thjesht një kafshë. Ai është krijuar sipas shëmbulltyrës së Perëndisë, ka arsye, liri, ndërgjegje dhe thirrje për hynizim dhe osis. Shën Athanasi e përmbledh mallështinë e kësaj thirrje kur thotë: Perëndia u bë njeri që njeriu të bëhet perëndi me anë të hirit. Prandaj kjo është përgjigjja më e thellë që bëjnë dhe etrit e kishës. Njeriu nuk është vetëm një qenie biologjike, ai është një qenie e thirrur për përjetësinë dhe bashkim me Perëndin. Kjo nuk ju dha kafshëve. Prandaj kafshët nuk kanë asnjë lloj përgjegjësie morale, nuk do gjykohen nga Zoti, por ato kanë një shpirt jetësor, kanë instinktet veprore të tyre dhe gjithë natyra njerëzore është thirrur në komunikim me Perëndin, në komunikim me njëri, por dhe në kujdes me kafshët. Dhe kështu pra duhet ne të dashur të krishterë, por dhe ju që na ndiqni, duhet të shikojmë njeriu me kafshën, duhet t'i ndajmë dhe mos t'i ngatrojmë. Sepse ndonjëherë kemi një lloj ngatrese sot për shkak, siç thash, të teorisë evolucionit që trajtojnë njeriu si një kafshë, por dhe të feve budiste, hinduiste ose feve lindore, ose edhe të si them gnosticizmit, futjes të lloj mendime ndryshe të cilat dalin nga të vërtetat biblike ose doktrinale të kishës son ortodokse. Prandaj duhet bëjmë një kujdes
të dashur të krishterë, por dhe ju miq teleshikues, të bëjmë një dallim ndërmjet njeriu dhe kafshës, çfarë është njeriu dhe çfarë është kafsha, të japim prioritet marrëdhënies shoqërore të njeriu me Perëndin, që është krijuesi, dhe jemi thirrur të bëhemi të ngjashëm me Zotin, dhe po ashtu marrëdhënies shoqërore me njeriu, sepse kjo tregon çfarë marrëdhënie kemi me Perëndin, por dhe kujdesin ndaj kafshës. Dhe asnjëherë nuk duhet të rivalizoj kafsha as Perëndin, as njeriu, sepse ka njerëz sot që thonë unë adhuroj kafshën time, ka njerëz sot që e quajnë kafshën fëmijën e tyre, birën e tyre, bashortin ose bashorten e tyre, dhe çfarë bëjnë? Ata bëjnë jo vetëm marrëzi, bëjnë mëkat, perversion. Madje nëse do mbeten me të tilla gabime, mëkate dhe perversione, do të përfundojnë larg Perëndis, larg shoqërisë njerëzore në ferr. Dhe fatkeqësisht në ferr njerëzit e tillë që e bën kafshën Perëndi ose krijuan një lidhje të gabuar me kafshën, do marrin fytyrat e kafshëve. Prandaj bëjmë kujdes të dashur krishterë, le të kemi rendin që ka krijuar Zoti, Perëndia, njeriu, pastaj është kafsha. Mendoj që këtu ta mbyllim bisedën tonë, por takuam në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.